Ме ја зборував за употребата на албанскиот јазик. Не си ке вери, доваждој, ти пек... Përkrahim projektet. Ky është fjalori i njohur i partive politike për tema me përmbajtje etnike, që përdoret gjithnjë para fushatave zgjedhore. E rikthimi kësaj teme po ndodh pas një deklarate të liderit të LSDM-s Zoran Zev gjatë kësaj jave për përdorimin më të gjerë të gjuhës shqipe. Vo prilep, toj shto uqi albanski jazik. Në prilep, ai që mëson shqip, edhe pse përqindja është e vogël, mund të fitojë të drejtën të mësojë në shkollë të muzikës në gjuhën shqipe, të shkruajë kërkesë në gjuhën shqipe. VMRO DPMNE qëndrimet e tilla të kryetarit të LSDM-s i shesit e të rrezikshme. VMRO DPMNE e protiv. VMRO DPMNE-ja është kundër dëgjuesisë në gjithë territorin e Republikës së Maqedonisë. Barazimi i gjuhës maqedonase me shqipen në të gjithë Maqedoninë për VMRO DPMNE është absolutisht i papranueshëm. E absolutno neprifatljivo za VMRO DPMNE. E këtij debati u bashkan gjithë edhe kryetari i Strugës dhe partisë LRPDSH, Ziadin Sela. Ai përmes një postimi në Facebook ndër të tjera ka shkruar se nëse VMRO nuk e do të barabartë shqipen me maqedonishtën në gjithë Maqedoninë, atëherë të ndahet Maqedonia në dy njësi federative shqipfolëse dhe slavofolëse. Nga BDI kanë theksuar se përshëndesin deklaratën e liderit të LSDM-s Zoran Zaev. Nënkryetari i parlamentit Rafiz Aliti tha se një deklaratë e tillë duhet të përshëndetet, por sipas tij, çështja e përdorimit të gjuhës shqipe duhet të rregullohet sipas kushtetutës dhe marrëveshjes së Ohrit. Njohësit e zhvillimeve politike theksojnë se gjithnjë kur afrohen zgjedhjet, partitë mobilizohen në planin etnik për të përfituar vota. Po nuk është rrisi kjo. Po çdo herë kur afrohen zgjedhjet, VMRO dhe PMLN-i hinë në variantat e nacionalizmit pak më ekstrem për arsye se dhe gjithë kohës të verisjes ka një nacionalizm më të butë dhe kjo është ajo që u siguron mundësi që të ushtrojë një nacionalizm të tipit Maqedonia është e Maqedonasve, instalimi të një shteti unitar në një rafsh multietnik dhe dëri të një ajo kjo ka dhonë frytet. Partitë shqiptare e përdorin, po e përdorin në një ilegalitet. Në ilegalitet, në tubimet ku nuk ka, Maqedonas ku nuk ka, kamera, ata flasin për unifikimin e shqiptarëve, për bashkimin e shqiptarëve, për votat shqiptare, për hisën shqiptare dhe kështu me radhë. Profesori universitar dhe ish-ministri i arsimit Nenad Novkovski thot se partitë të mos i mjegullojnë qytetarët me çështje etnike, por të ofrojnë zgjidhje konkrete për problemet kyçe. Ne tani më i kemi rregulluar apo i kemi vënë në kornizë këtë çështje. Përmes marrëveshjes së Ohrit, ato janë inkorporuar në kushtetutë dhe ligje. Dhe ashtu duhet të vazhdojnë të zbatohen. Dhe çështjet e caktuara duhet të zgjidhen ashtu siç janë të rregulluara me akte më lartë. Ndërsa partitë para zgjedhjeve të merren me probleme konkrete të qytetarëve për të përmirësuar standardin jetësor dhe që vendi sa më shpejt të afrohet në BE dhe NATO. Në nenin 7 të kushtetutës thuhet se gjuha maqedonase është gjuhë zyrtare në tërë territorin e Republikës së Maqedonisë, por në paragrafin e më poshtë nënvizohet se gjuhë tjetër, të cilën e flasin së paku 20% e shtetasve, gjithashtu është gjuhë zyrtare dhe shkrimi i saj. Por përdorimi i saj rregullohet me ligjin për rregullimin e gjuhës që e përdorin së paku 20% të qytetarëve në Maqedoni dhe njësitë e vetë administrimit lokal, i cili u miratua në gusht të vitit 2008.